Në Ditari në orës 13 ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Ditari nuk është më i akuzuar për trafik ndërkombëtar droge. Gjykata e shpalli fajtor vetëm për shpërdorim detyre. Për opozitën ky vendim provon se drejtësia në Shqipëri është peng i kryeministrit Edi Rama. Çdo fillim viti shkollor, prindrit dhe fëmijët ndodhen përballë dilemës për të arsimuar në institucionet publike apo ato private, ndërsa vetë ekspertët e arsimit hezitojnë të bëjnë krahasime apo vlerësime. Rikthehet kërcënimi terrorist në Europë. Interpol ka zbuluar një itinerar emigracioni në Mesdhe, ku terroristët niseshin nga Afrika Veriore dhe shfrytëzonin sezonin turistik për të mos u zbuluar. Ju përshëndes të gjithëve, shikues të nderuar, i takojmë bashkë këtë herë në Ditarin e orës 13 këtu në A2 CNN kundër të tjera zhvillimet të ditës. Ju ftoj të ndiqni. Bota ngrihet në këmbë për klimën. Qendra e mira aktivistët do të marrin pjesë në një grevë të përgjithshme globale të premten, atë që pritet të jetë aksioni më i madh i këtij lloji në histori. Ndeshjet e para në grupet e Europa League nisën me disa surpriza. Ekipet pretendente si United e Arsenal fituan, ndërsa befasuan Lazio e Strakoshës dhe Mönchengladbach. Gjykata e krimeve të rënda rrëzoi akuzat që e lidhnin ish-ministrin e Brendshëm Ditari me trafikun e drogës. Ai u shpall fajtor vetëm për shpërdorim detyre, duke u dënuar fillimisht me 5 vjet burg. Për shkak të gjykimit të shkurtuar, dënimi zbret në 3 vite e 4 muaj burg e sipas kodit penal konvertohet në shërbim prove. Ditari u shpall fajtor nga gjykata për krimet e rënda, por jo për ndonjë prej akuzave për të cilat rrezikonte 12 vite burg. Pas 9 ore 30 minuta në dhomën e këshillimit, treshja gjykuese rrëzoi akuzën e trafikut të drogës dhe grupit kriminal dhe i ngarkoi ish-ministrit një përgjegjësi të re penale. Deklarimi i fajtorit të pandemës Ditari për vepër penale të shpërdorimit të detyrës të parashikuar nga anëni 248 i kodit penal dhe dënimin e tij në 5 vjet rrugë. Gjykimi i shkurtuar ja uli masën në 3 vjet e 4 muaj, por përfundimisht u vendos lënia e tij në shërbim prove për 3 vjet, kohë gjatë së cilës nuk duhet të kryej vepra penale apo të takohet me të dënuar. Kjo do të thotë që nëse vendimi lihet në fuqi edhe nga gjykata e apelit, ish-ministri i Brendshëm nuk do të shkojë asnjë ditë në qeli. Në vlerësimin e kësaj gjykate, pa prova dhe indicie që tregojnë një situatë marrëdhëniesh apo lidhje të qëndrueshme të pandemës së Ditari me të pandemën e Kosovës të Ligut Moisi Abila. Gjykata arsyetoi se nuk provohej që Ditari të kishte përfituar financiarisht apo qenë antar i grupit të Habilajve, por ruajtja e një marrëdhënieje me Moisi Habilajn i ka krijuar lehtësi grupit për infiltrimin tek zyrtarët e policisë së shtetit. Në kushtet që lidhjet e tilla me ministrin e Brendshëm, që nuk janë të panjohura, kanë krijuar premisa më të favorshme për infiltrimin e grupit kriminal në radhët e punëtorëve të policisë së shtetit, shoqëruar në tjetër kohë me vazhdimsinë dhe ushtrimin e suksesshëm të aktivitetit kriminal të trafikimit të narkotikëve nga i pandemën e Kosovës të lidhur me Moisi Abila e të tjerë. Në vlerësimin e kësaj gjykate janë indicie të rrezikshme të sakta dhe në përputhje me njëra tjetrën që provojnë thjesht dyshim të arsyeshëm se i pandemuri ka konsumuar elementet e veprës penale të shpërdorimit të detyrës të parashikuara nga anëni. I shpalluri fajtor buzëqeshi para kamerave dhe shprehu habi për vendimin. Nuk je trafikant, nuk je kriminal, nuk je pjesë e një grupi strukturuar kriminal. Nuk pas kam bërë trafik droge, po me që ca kushurinj kam përdorur emrin tënd dhe ti ishe ministër, ke shpërdoruar detyrën. Në të njëjtin vendim, gjykata rrëzoi akuzën për trafik droge e grup kriminal edhe për ish-shefin e policisë së Vlorës, Jael Çela, i gjykuar në mungesë, duke e dënuar me 5 vjet burg për shpërdorim të detyrës. Por si nisi rënja e Ditarit nga krahu i djathtë i kryeministrit Rama, që dikur e konsideronte kampionin e qeverisë, deri tek një i pandehur për akuza të rënda si ajo e trafikut të drogës. Ndjekim një përmbledhje të momenteve kyçe të përgatitur nga gazetari Julian Kasapi. Gjithë bashkë kemi në të njëjtën anë të frontit mirës, të atyre që e duan Shqipërinë më të mirë, policinë më të mirë
Dhe sot besoj më justifikoni, t'ju them bravo çuna. Nga kampioni i qeverisë Rama dhe shpreha e famshme për policinë dhe aksionet e saj, shumë shpejt figura e Sajmir Tahirit do të përballej me akuza të rënda. Në shtator të vitit 2015, shefi antidrogës në Vlorë Dritan Zagani e akuzoi se dekonspironte aksionet e policisë për kapjen e trafikantëve të drogës. Zagani foli nga Aratia duke denoncuar përdorimin në narkotrafik të makinës së famshme të Sajmir Tahirit, kushërinte e ministrit në Vlorë. Në atë kohë Tahiri por dhe kryeministri injoruan dhe mohuan akuzat, duke i quajtur balt nga kazani që po i hidhej qeverisë. Por nuk do të kalonte shumë dhe një muaj më pas, policia italiane njoftoi arrestimin e 7 personave pjesë e trafikut të drogës. Kreu i tyre ishte Mojsia Bilaj, kushëri i Sajmir Tahirit. Një ditë pas arrestimit, Partia Demokratike publikoi dosjen e plot ku mes 413 faqeve me përgjime përmendej dhe emri ish ministrit të brendshëm. Menjëherë prokuroria e krimeve të rënda i nisi që atë ditë një kërkesë kuvendit, ku pikë e parë ishte lejimi për arrestimin e Sajmir Tahirit. Pas disa seancash, komisioni për mandatet mori vendim, po jo për të hequr imunitetin e deputetit socialist. Mazhoranca pranoi vetëm kërkesën për kontrollin e shtëpisë së tij. Fjalën e fundit e kishte kuvendi. As më mbron njeri dhe as dua njeri të më mbroj. Për mua ka vlerë e vërteta dhe nuk ka vlerë askush që nuk mund të ose ta them ndryshe mund të më pengoj në rrugën time për të bërë drejtësi. Nuk e besoj që do ketë dhe birë nëna dhe birë kurve që do më pengoj. Një ditë pasi, KQZ vendosi zëvendësimin e Tahirit pas dorëheqjes së tij, krimet e rënda kërkuan arrestin, por gjykata vendosi arrest shtëpie. Gjatë gjithë kësaj kohe mbi ish-ministrin e brendshëm kanë rënduar akuzat e trafikut ndërkombëtar të drogës, por dhe grupit të strukturuar kriminal, ndërsa hetimet u zgjatën për disa muaj, deri kur vetë ish-ministri kërkoi gjykim të shkurtuar, i bindur se është i pafajshëm. Rikthejmë në vëmendje dhe karrierën politike të Sajmir Tahirit, angazhimi në Partinë Socialiste në vitet e saj opozitare dhe forcimi i pozitave në këtë forcë politike, si kryetari i Socialistëve të Tiranës dhe ministri i brendshëm ardhje në pushtet të Partisë së Edi Ramës. Me Elona Gjylmin do të kthehemi në këto momente prapa në kohë. Elona, çfarë veçojmë nga materiali që ti ke përgatitur? Në 13 vite të tij karrierë në Partinë Socialiste, Sajmir Tahiri e nisi nga ulët, nga shumë poshtë, për të vazhduar më tutje dhe në shkallët më të larta të politikës atë të postit ministrit. Në 2005, ai u fut në Partinë Socialiste si person i përgjegjës për mediat, pra zëdhënësi i kësaj force. Më tutje vazhdoi si deputet dhe më pas në 2013, ku ndodhi dhe rotacioni politik, Edi Rama i besoi postin e ministrit të brendshëm. Gjatë gjithë kësaj kohe, kur ai ushtroi këtë detyrë, ishte ndoshta ministri më i sulmuar nga demokratët për sa i përket lidhjeve të tij me krimin. Por në atë kohë, në fillimet e tij, nuk përmendej lidhja me Habilajt, por lidhja me Emiliano Shullazin. Unë kam përgatitur një material mbi karrierën 13 vjeçare të Sajmir Tahirit deri në largimin e tij i zhgënjur në 2018 nga Partia Socialiste si dhe nga Kuvendi i Shqipërisë. Ju ftoj ta ndiqni. Në 2005, vetëm 26 vjeç, Edi Rama e prezantoi Sajmir Tahirin si zëdhënësin e ri të Partisë Socialiste, atëherë në opozit. 4 vite më pas, ai ishte pjesë e kuvendit si deputet në listat e Tiranës për zonën e kombinatit. Zgjedhjet e 2009-s nuk u fituan dot nga PS dhe Tahiri ishte një nga zërat më kritik opozitar. Nuk do lejojmë që këta qytetarë që janë mercenar elektoral të ardhur të paguar për të manipuluar vullnetin e zgjedhësve të paraqiten ditën e votimit dhe të votojnë në mënyrë të palishme. Pas e mori mandatin e deputetit në 2012, mori drejtimin e Partisë Socialiste të Tiranës, ndërkohë ju dha dhe posti drejtuesit në fondacionin Qemal Stafa. Devotshmëria u shpërblye me karrigen e ministrit të brendshëm në shtator të 2013, kur pas rotacionit politik, Edi Rama mori drejtimin e qeverisë. Që prej asaj kohe, Saje Qorri, siç do ta thriste Sali Berisha shpeshherë gjatë përballjeve në kuvend, u bë ministri më i sulmuar nga APD. Në mënyrë të veçantë, opozita i faturonte atij lidhjet e errta me një personazh të njohur të botës së krimit, Emiliano Shullazin. E dini si e quhen Shullazi këte? Saj moqori. Po, saj moqori, i thot. Edhe ky flet për reform ky. Ky do reform.
Lazarati ishte arritja e tij më e madhe. Fshati i vogël pranë Gjirokastrës, pas aksionit policor, nuk e ruante më statusin e Republikës së Pavarur kur kultivoi drogë brenda shtetit, por i gjithë vendi, sipas opozitës, u pushtua nga droga, ndërsa qeveria nuk e mendonte ashtu. I bëj thirrje dhe atyre që tani në këto momente kanë marrë armët kundër policisë në Lazarat. I keni bërë llogarit shumë gabim. Në maj të 2017, Edi Rama i largon nga kabineti i tij Sajmir Tahirin së bashku me 3 ministra të tjerë. Kërkesa e Ilir Metës apo e ndërkombëtarëve, këtyre pyetjeve Rama ju përgjigj thjesht, duke e quajtur publikisht Tahirin kampion. Me konsideratën time më pozitive, duke filluar natyrisht nga Sajmir Tahiri, kampioni ynë. Rikthimi në kuvent, pas zgjedhjeve nuk ishte i qetë për ish-ministrin, pasi vetëm disa muaj më pas prokuroria nisi aksionin ndaj tij dhe pavarësisht mbrojtjes fillestare, totalisht i zhgënjur nga të tillët. Në maj të 2018, Sajmir Tahiri jep dorëheqjen si deputet i Kuvendit të Shqipërisë, duke mbyllur kështu kapitullin me politikën, përkohësisht apo përfundimisht mbetet ende për tu parë. Ishte në këtë material të përgatitur nga redaksia e A2-CNN kolege Alona Gjulmi duke na risjell edhe një herë karrierën politike të Sajmir Tahirit, por ndërkohë nuk ka patur një reagim nga kryeministri Rama, vëmendja e cilit rikthehet në qarkun e veriut. I rikthehemi edhe një herë në lidhje të drejtë për drejtë nga velipoja koleges Marcela Karapanço. Mbledhja atje ka përfunduar me Këshillin koordinues për qarkun e veriut, por Marcela na sjell të gjitha detajet dhe cilat janë porositë e kryes socialistit ndaj të tijve. Po Denisa, ka përfunduar vetëm pak qaste më parë mbledhja me koordinatorët e veriut pranë meje. Për të folur më shumë dhe për detajet të tjera kam zonjën Senida Mesi, e cila është përfaqësuese e qarkut të Shkodrës dhe do na japi më shumë detaje rreth takimit që pati zoti Rama me ta. Ku ishte fokusi, zonja Mesi? Fokusi si gjithmonë në komitetin drejtues të veriut, janë deputetët e gjithë qarqeve të veriut, Lezhës, Shkodrës, Kuksit dhe Dibrës, janë përfaqësuesit politik të këtyre qarqeve, sikurse kryetarët e bashkive, kryetarët e këshillave të qarkut dhe kryetarët e partive. Pra diskutimin në këto, le të themi, mbledhje tashmë rutinë, të cilat njëkohësisht udhëhiqen dhe nga kryeministri, që është dhe kryetari i komisionit drejtues të veriut, kanë tematika të, le të themi, problemet përditshme të bashkive respektive të qarqeve të veriut. Është folur për performancën e drejtorëve, të paktën burimet na kanë konfirmuar. Ku do të konsistojnë këto performanca dhe sa përqindje e drejtorëve aktual pritet të largohen nga zyrat e bashkive? Atë një sqarim për opinionin publik. Sigurisht që flitet për performancë një herë të bashkive, të stafit brenda bashkive dhe si këto bashki po performojnë shërbime publike dhe shërbime administrative për qytetarët e tyre. Ku janë, le të themi, problematikat e stafit të brendshëm, diskutuam dhe për strukturën organizative, e cila, le të themi, një farë mënyrë duhet të jetë e unifikuar, aty ku do ketë, le të themi, mundësi, me qëllim që mos të harrohet asnjë nga grupet e ndryshme të interesit. As sipërmarrësit, as fermerët, as fshati, as qyteti, as urbanizimi, as infrastruktura, as shërbimet e brendshme që mund të jenë shërbimet juridike, ekonomike etj. Që janë standarde. Një fokus i veçantë të mbledhje ju dha dhe fshatit që bashkitë të mos kufizohen, le të themi, në vëmendjen e tyre, sidomos për projekte në lidhje me qendrën, në lidhje me urbanizimin e saj, por dhe një rëndësi të veçantë fshatit. Çfarë standardi duhet ketë një drejtor për qenë pjesë e administratës publike dhe si po shkarkohen ata që janë ekzistues? Mbi çfarë programi, mbi çfarë performance? Mos harroni se ka një ligj i cili do të implementohet dhe në pjesën e vet administrimit të qeverisë vendore, që është pikërisht shërbimi civil. Pra normalisht të gjithë stafi dhe pjesa më e madhe e tyre janë brenda shërbimit civil, kështu që do ndjeken hap pas hapi të gjithë ato elementë të cilët përcakton ligji. A do të krijohet kosto për qeverinë shqiptare nëse ata drejtorë të cilët do të shkarkohen nga ana juaj do të apelojnë vendimet e tyre në gjykatë? Është thënë, po e përsëris edhe një herë, nuk do ketë shkarkime politike. Nëse do ketë largime nga puna, do ketë largime vetëm për performancë. Dhe këto konform kodit të punës për ato që janë dhe kanë kontratë në lidhje me kodin e punës, apo të tjerë që janë punonjës të shërbimit civil duke ndjekur çdo procedurë. Po përsa i përket politikës së ditës për tematikën e zotit Tahiri, nuk ka pasur asnjë koment nga ana e zotit Rama? Diskutimi i pjesës së dytë, le të themi, diskutimi politik është bërë për pjesën e organizimit të partisë, për pjesën e zgjedhjeve në organizata, ku organizata duhet të shohin edhe një herë strukturat e tyre dhe mesazhi shumë i rëndësishëm që u dha në këtë mbledhje dhe nga kryeministri është që
të gjenden individ dhe të afrohen individ të cilët janë qytetarë aktiv, duan të jenë ndoshta pjesë dhe e Partisë Socialiste, me qëllimin që partia të jetë një parti e hapur dhe mesazhi jon të shkojë si një parti e cila do të jetë më e madhe dhe do të jetë për gjithë. Dhe me si faleminderit. Faleminderit. Po Denisa? Faleminderit Marcel, nëse do të ketë sigurisht reagime edhe më pas, paktën për zotin Tahiri do të rilidhemi sërish bashkë. Faleminderit. Kryetari i opozitës Lulzim Basha e quajti të turpshëm vendimin e gjykatës nuk bëhet drejtësi me krahun e djathtë Edi Ramës që e mbushi Shqipërinë me drogë dhe e shndroi atë në njollën e zezë të krimit në Europë. Kjo provon se drejtësia në Shqipëri është pengje Edi Ramës dhe Edi Rama është pengje krimit, shkruan Basha, i cili riktheu akuzën se Tahiri e mban peng Ramën edhe me dosjen e kokainës së Xibrakës, ku siç opozita akuzon është i përfshirë vëllai i kryeministrit. Për ish kryeministrin Sali Berisha, vendimi për Tahirin fakton në mënyrë përfundimtare se mafja e drogës veten nuk e gjykon dhe nuk e dënon. Edhe për LSI-n, vendimi i gjykatës së krimeve të rënda tregon qartë se drejtësia është marrë peng nga krimi organizuar dhe Edi Rama është peng i Sajmir Tahirit dhe strukturave kriminale. Lufta ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit tek zyrtarët e lartë është konsideruar historikisht e munguar nga Bashkimi Evropian dhe mbetet një ndër kushtet kryesore në çdo hap të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Pas vendimit të gjykatës së krimeve të rënda për Tahirin, gazetarët pyetën ambasadorin e Unionit në Tiranë, por Luigi Soreka nuk pranoi të jap komente, duke kërkuar kohë për ta lexuar të plot verdiktin. Drejtësia është pengje Edi Ramës, ky ishte reagimi sikurse e citova edhe pak më sipër i kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha për ish-ministrin e Brendshëm Tahirin. Do të ndaj një bisedë në këto momente në studio me zonjën Jorida Tabaku, antare e kryesisë Partisë Demokratike. Faleminderit që jeni këtu zonja Tabaku. Faleminderit ju për ftesën. Teksa dëgjonim zonjën Mesi, më tha që doni të bënit një koment për mbledhjen e koordinatorëve të qarkut veriut? Jo, në fakt doja të bëja një koment për mënyrën se si një ish zëvendës kryeministre, një person që është marrë me administratën publike, fliste për administratën publike. Antarë të organizatës, thoshtet Partisë Socialiste, që do bëhen pjesë të administratës publike, që do hiqet një grup dhe do vendoset grupi tjetër, kaq thot shumë për kriterin e integrimit evropian administratën publike, kaq thot shumë për faktin që janë apo jo të politizuar, për performancën e tyre, për mënyrën se si janë vënë në punë, për mënyrën se si po hiqen. Këtu ka mbaruar çdo gjë. Këtu ka vetëm organizat bazë partie, nuk kam as shtet, as bashki, as drejtori, nuk kam as qeveri, është vetëm rilindja. Por ka një riorganizim Partisë Socialiste, paktën në qarkun e veriut pas gjithçkaje që ndodhi duke nisur nga zoti Pietri në vijim. Nuk ka organizim që mund të sjellë në binar atë që ka ndodhur në veri edhe në gjithë Shqipërinë, ku i kriminalizuar mbas të kriminalizuari janë të përfshirë, qoftë në lista deputetësh, në këtë rast kryetar bashkie, mbasi i mbrojnë, mbasi i marrin në gjyrën e tyre, mbasi dalin dokumentat dhe sigurisht që nuk i ofrojnë dot më mbrojtje politike, fillon përsëri një të diskutim që ka ndodhur që nga 2015 e sot. Nuk ka më organizime, nuk ka absolutisht asgjë që mund t'i bëj asnjë truk i propagandës që mund t'i bëj ballë realitetit, që realiteti është i tillë. Në Shkodër dhe në çdo qytet tjetër ku ato nuk kanë pasur mundësi të fitojnë, kanë përfshirë të kriminalizuarit. Partia Demokratike ka dhënë 3 raste dhe nuk ka kaluar asnjë muaj nga votimet e 30 qershorit. Rastet tjera janë vijim duke u hetuar, duke analizuar dhe do të paraqitet. Po ajo që është e rëndësishme këtu tenis është për të teksuar sistemin dhe mënyrën se si e ka ngritur Edi Rama persona me rekorde kriminale në bashki dhe në parlament, edhe në zona ku ai në zgjedhjet e 30 qershorit ai nuk kishte kundërshtar, po pse ndodhi kjo? Kjo ndodhi për të krijuar dhe për të ngritur pushtetin për të ardhmen. Këto persona të gjithë siç e kemi denoncuar kanë përfituar tendera që i mbajnë dhe i përdorin për të mbajtur pushtetin, që duan përsëri ta kenë për të vazhduar për zgjedhjet qendrore ose për zgjedhjet e ardhshme lokale. Pra është një sistem i ngritur i gjithë në shërbim të pushtetit. Këtu nuk ka absolutisht asnjë të re. Megjithatë, meqense nisem me rastin e Shkodrës, të paktën zyrtarisht nuk ka një reagim nga kryeministri Rama, nga zyrtarët të qeverisë për vendimin e një dite më parë gjykatës së krimeve të rënda. Një dënim për shpërdorim të tyre, por jo burg, dhe që vjen në më pak se një muaj larg vendimit të 18 tetorit për atë Bashkimit Evropian mbi hapjen e negociatave. Si i vjen ky verdikt i gjykatës asaj çka do të ndodhë më 18 tetor? Çfarë reagimit ketë nga Partia Socialiste? Të përgëzojnë prokurorët dhe gjyqtarët që morën vendimin e duhur, që thjesht e përdorën si një show të madh rastin Tahiri dhe nuk kemi asnjë rezultat konkret.
ku akuzua për shpërdorim detyre, ku u dënua për shpërdorim detyre ndërkohë që ishte akuzuar për trafik droge, për pjesëmarrje në grupe kriminale, për mbështetje dhe nxitje trafikut drogës. Për çfarë duhet përgëzuar? Unë besoj që kjo është një ditë e zezë për drejtësinë, për ato gjyqtarë prokurorë që ishin të përfshirë. Unë këtu dua të kujtoj vetëm një shprehje që në fakt lidhet edhe me procesin e vettingut. Raporti OSBE Dirit përmendte ndër të tjera në rreshta që antarët e kolegjit zgjedhor kanë qenë nën presion sepse ishin subjekt i procesit të vettingut. Dhe dua ta lidh këtë për parantezë me rastin e Tahirit. Të tre antarët e gjykatës nuk e kanë kaluar procesin e vettingut. Kaq thot për reformën drejtësi, kaq thot për çdo proces tjetër që kjo qeveri po ndërmerr. Besoj që është një ditë shumë e keqe për drejtësinë dhe është një ditë shumë e keqe për Shqipërinë sepse po tregon rezultatet munguara dhe kjo është vetëm si rezultati i vullnetit politik. Nuk ka asgjë tjetër në këtë mes. Nuk mjafton kaq për një rezultat tjetër pozitiv më 18 tetor? Po nuk ka lidhje data 18 tetor me këtë rezultat. Ky rezultat është thjesht një minus, një hap pas në këtë proces, sepse nuk arriti që të tregoj që Shqipëria mund, në Shqipëri, edhe me një sistem drejtësie të reformuar, mund të merren vendime të drejta. Unë nuk dua të abuzoj as mbi punën e prokurorëve, as mbi punën e gjyqtarëve, por të akuzosh, të ngrej prokuroria 4 akuza dhe të rrëzohen poshtë dhe ti të dënohesh për një akuzë për cilën nuk e ka ngritur prokuroria, këtu është një absurd shumë i madh. Me datën 18, ajo që do të ndodhë është që Shqipëria do të vlerësohet për një sër kriteresh, sigurisht që kanë lidhje edhe me këtë, kanë lidhje edhe me trafikun e drogës, kanë lidhje edhe me grupet kriminale, kanë lidhje edhe me gjykimet dhe rastet e ndjekura nga prokuroria dhe marrjen e vendimit të gjykatës të korrupsionit në nivel të lartë, kanë lidhje edhe me këtë, po është shumë më tepër se kaq. Ky është vetëm një shembull që tregon mungesën e vullnetit politik për të hetuar këto raste, për të dënuar këto raste, por nga ana tjetër mungesën e vullnetit politik dhe për procesin e integrimit. Zonja Tabaku, ju keni kontakte me Berlinin, veçanërisht me grupin më të madh të partisë kancelares Merkel, CDU-CSU. A ka një vendimarrje brenda grupit apo do duhet presim 26 shtatorin për vendimin e Bundestagut? Kujtoj edhe vizitën e zotit Lange javën e shkuar në Tiranë, për cilën zoti Balla njoftoi, le të themi, edhe vendimin e partisë së tij për një për çeljen e negociatave, por tashmë jemi dhe me kushte. Le të flasim për gjëra serioze, mos flasim për deklarata absurde të përfaqësuesve të qeverisë. Po Partia Demokratike ka kontakte me të gjithë partitë si motra në grupin e partive europiane. Ne nuk kemi një informacion se çfarë po ndodh dhe kush janë diskutimet që kanë së brendshme partitë ndërkohë që po marrin vendimin, por sigurisht që kemi informacion mediatik që është publikuar ditët e fundit që numri i kritereve është rritur, që nuk po flasim më për 5+2 kritere që kishte Bundestagu para disa vitesh, por po flasim tashmë për mbi 10 kritere, ku një nga kriteret, ashtu siç është publikuar dhe nga media, është hetimi i personave të përfshirë në blerjen e votës, pra dosja 184 dhe dosja 339, ku një nga kriteret është ligjshmëria e zgjedhjeve lokale, ku një kriter tjetër i ri i shtuar që nuk është gjendur në vitet e kaluara, lidhet pikërisht me rastet e hetimeve dhe të korrupsionit në nivelet e larta që diskutuan pak më parë në rastin e Tahirit. Pra kemi një regres të qartë nga informacionet që kemi dhe nga informacionet e publikuara, kemi një regres të qartë në fushat kryesore, po ajo që është më e keqja është që në qoftë se deri në vitin 2013 neve kemi pas një reduktim të kritereve, deri kur arritëm tek 3 ligje për të miratuar me shumicë cilësuar, sot ndodhemi në mbi 10 kritere të reja të shtuara dhe një situatë tjetër dhe unë e kthej përsëri diskutimin tek vullneti politik. Vullneti politik ne ka sjellë në këtë situatë, vullneti politik që është i munguar nga ana e qeverisë për të arritur e për të plotësuar këto kritere. Nga këto 9 kushte, cilat mbeten më specifike dhe si reflektohen qëndrimet e Partisë Demokratike duke patur parasysh edhe krizën e thellë në cilën ndodhet vendi? Partia Demokratike ka qenë shumë e qartë për shitblerjen e votës. Partia Demokratike ka qenë shumë e qartë për gjetjet e raportit OSBE Dirit për zgjedhjet lokale. Pra, janë një sër qëndrimesh, të cilat janë sipas mendimit tonë dhe gjykimit tonë, me aq informacion sa kemi, të reflektuara atje. Për dosjen 184 dhe 339, megjithëse prokuroria shqiptare ka pushuar se ekzistuari dhe nuk i heton personat e përfshirë, duket që kjo nuk ndodh me partnerët tanë ndërkombëtar, sepse shitblerja e votës është një
një çështje shumë e rëndësishme për bazën e demokracisë, për standardet demokratike. Pra janë shumë kauza që janë ngritur nga Partia Demokratike, po që fatmirësisht në Evropë janë akoma standarde demokracie, megjithëse ndoshta në Shqipëri mund të jenë harruar. Pas 18 dhjetorit, cili do të jetë angazhimi i Partisë Demokratike? E them për faktin të rikthimit, le të themi, në qendër të vëmendjes të reformës zgjedhore. Ndërkombëtare duket se janë të orientuar te kjo kërkesë kryesore. Sa ju kënaq kjo dhe a do të përfshiheni në këtë proces? Ka patur deklarata nga zoti Basha, një kundërpërgjigje më pas nga zoti Gjiknuri që është i gatshëm të rishohë edhe pozicionin e tij për ta lidhur pak edhe me dosjen 184. Zoti Gjiknuri është vetëm një nga personat, së pari nuk duhet ishte vendosur në atë pozicion. Është e turpshme që është vendosur në atë pozicion. Është vetëm një nga personat e përfshirë. Lista e personave në shitblerët votës që përmenden tek dosja 184-339 fillon me kryeministrin dhe mbaron me drejtor arsimi e drejtor policie. Bëhet fjalë për mbi 40 persona. Kështu që vullneti politik kërkojnë që këto persona të fillojnë dhe nëse ka vullnet politik zoti Gjiknuri të shkojë përpara drejtësisë, të shkojë secili prej tyre përpara drejtësisë. Unë duhet të theksoj çfarë është e rëndësishme në këtë proces. Në këtë proces është e rëndësishme që Partia Demokratike, pavarësisht situatës, pavarësisht problematikave, pavarësisht faktit dhe krizës së rëndë politike në cilën ndodhet vendi, krizë politike, ekonomike, krizë demokracisë, institucionale, kështu me radhë, nuk ka hequr asnjëherë dorë nga rruga e integrimit evropian. Nuk ka rëndësi se kur hapen negociatat me Partinë Demokratike apo me Partinë Socialiste. E rëndësishme është që qytetarët shqiptar të përfitojnë nga ato. Fatkeqësisht në këto vite ne kemi pasur hapa pas nga ana e qeverisë, kemi pasur një mungesë në plotësimin e kritereve, por unë dua të theksoj edhe një herë angazhimin e Partisë Demokratike që sa herë na bie rasti, sa herë kemi mundësi, ne sigurisht që lobojmë pro. E rëndësishme për ne është që në kriteret të vendosen ato standarde që Shqipërisë i mungojnë sot, të vendosen ato standarde që e ndihmojnë Shqipërinë për të bërë më shumë Europë. Megjithatë, ka një vendimarrje për të marrë apo jo pjesë në këtë tryezë të gjitha partive politike, edhe jashtë parlamentare, edhe thirrur nga OSBE-ja? Kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, e bëri shumë të qartë. Unë duhet të korrigjoj në fakt Denisa, sepse nuk bëhet fjalë për parti jashtë parlamentare. Partia Demokratike është opozita e vendit, është zgjedhur me votë, deri kur të ketë një parti tjetër që të na sfidoj me votë, sigurisht që ne mbetemi të votuar. Për më tepër që jemi maxhorancë duke parë parasysh gjithë sondazhet e fundit. Zoti Basha ishte shumë i qartë në qëndrimin e tij, për zgjidhur krizën kërkon më shumë, për zgjidhur krizën sigurisht që kërkon një platformë që ne kemi prezantuar me kohë, kërkon vullnet politik së pari dhe ashtu siç OSBE Odiri e thot, reforma zgjedhore sigurisht që është e rëndësishme, por kuadri ligjor është i përmirësuar, kuadri ligjor është i plot, problem mbetet vullneti politik, kthehemi edhe një herë këtë diskutimi i parë, dhe problem mbetet përsëri zbatimi. Unë me qënë se e nise pyetjen me faktin që reforma zgjedhore po bëhet njësoj si reforma në drejtësi dhe ndërkombëtarët po kërkojnë që ajo të zbatohet, duaj që ta përdor këtë mundësi për të bërë thirrje edhe gjithë partnerëve tanë ndërkombëtar që të reagojnë sa nuk është vonë, të reagojnë ashtu siç reaguan për të kërkuar që shumë persona me rekord të kriminalit vendoseshin përpara drejtësisë të reagojnë, sepse dosja 184 shkoi në Dibër, pse dosja 339 sot nuk po duket dhe nuk po dëgjojmë më asgjë. Të reagojmë sepse prokuroria ja uli rëndësi dosjes së Emiliano Shullazit në aferën me hipotekën e Durrësit. Të reagojnë sepse kolegji zgjedhor ishte në presion nga vettingu. Të reagojmë, të flasim dhe t'i themi gjërat ashtu siç janë, të mos përpiqemi që të mbulojmë të vërtetën, se vetëm kështu e ndihmojmë Shqipërinë. Zonja Tabaku, betejë e opozitës është shtrirë edhe në rrafshin ekonomik, duke u përqendruar kryesisht tek koncesionet, përveç reformës fiskale, ndryshimit ligjit antimafia, duket se keni nisur të flisni edhe për nivelin e pagave apo çështje të tjera që prekin në përditshmëri qytetarët. Kemi folur gjithmonë, Denisa, po ndoshta janë më të prekshme për qytetarët sepse situata ekonomike ka ardhur duke u përkeqësuar, përveç pjesës fiskale, paketës fiskale, taksave që janë prezantuar sepse ka lidhje me vizionin e Partisë Demokratike dhe ajo nuk do të ndryshojë, që jemi për një taksë të sheshtë, që jemi për një taksë 9%, që duam të konkurrojmë rajonin, pra janë disa parime që pavarësisht se çfarë ndodh neve nuk i ndryshojmë. Janë duke u elaboruar dhe disa detaje të tjera. Ne kemi takuar nga shkurti deri në qershor korrik një pjesë madhe të grupeve të interesit, kemi diskutuar me mbi pothuajse 30 grupe që nga fermerët deri tek bizneset e vogla,
tek prodhuesit shqiptar, tek investitorët e huaj. Pra ka pasur diskutime edhe sektoriale që do të prezantohen edhe në vijim, po që janë baza edhe për platformën që zoti Basha përmendi pak ditë më parë. Ndërkohë që koncesionet kanë qenë në qendër diskutimit sepse bëhet fjalë për afera korruptive gjigande, të pakonceptueshme për xhepin e shqiptarëve, por edhe për xhepin e buxhetit të shtetit shqiptar. Do të vazhdojmë që t'i denoncojmë ato, do të vazhdojmë t'i bëjmë thirrje prokurorisë, megjithëse kanë qenë gjitha në vesh të shurdhët, dhe do të vazhdojmë t'i bëjmë thirrje edhe kontrolli lart shtetit të hetojë. Zonja Tabaku, faleminderit që ishit me mua në studio, paktën për aktualitetin e këtyre ditëve. Gjithmonë kënaqësi, faleminderit. Çdo fillim shkolle shoqërohet me dilemat e prindërve për më mirë në shkollë publike apo private. A kanë bërë zgjedhjen e duhur? Veçanërisht në Tiranë, ku konkurenca mes këtyre institucioneve është e madhe, nuk mungojnë nxënësit që i largohen shkollave publike për privatin dhe anasjelltes. Ornela Joti ka ndjekur situatën këtë fillim viti dhe është në një komunikim live me ne. Përshëndetje Denisa. Ndodhemi nga shkolla Kosova dhe kjo e premte më them që shënon edhe mbylljen e javës së parë të këtij fillim viti shkollor, por edhe fillimin e shqetësimeve dhe ankthit të prindërve nëse këtë vit ata kanë bërë zgjedhjen e dur, nëse shkolla që ata kanë zgjedhur është e dura për fëmijët e tyre, nëse duhet një shkollë publike apo një shkollë private, cilat janë të mirat në sistemin publik dhe në atë privat. Mësuesja që ata kanë zgjedhur për fëmijët, është ajo e dura për fëmijën e tyre. Gjithsesi, ne në gjatë intervistave dhe vëzhgimit që kemi bërë në institucione të ndryshme, si publike dhe jo publike, gjetëm prindër, por edhe fëmijë të cilët tregonin se një vit më parë, por edhe këtë fillim shkolle kanë kaluar nga një institucion në tjetrin dhe kjo për arsye të ndryshme. Kryesisht për kushte më të mira, për të shmangur mësimit me turne në shkolla publike, apo për të lënë tarifat e kripura dhe të shtrenjta në shkollat private dhe për të rikthyer në sistemin publik shtetëror. Por gjithsesi, ka pasur edhe nga ta nxënës që kushti kryesor, le themi, ose janë kushtëzuar nga pamundësia e prindërve për t'i ndjekur, apo për t'i marrë gjatë kur ata përfundojnë shkollën. Shpesh prej tyre, shumë prej tyre janë të detyruar që të ndjekin arsimin jo publik, e të tjerë të vijojnë mësimin në shkolla shtetërore. Por për më tepër le të ndjekim materialin e përgatitur, Denisa. Kur flitet për shëndetin dhe arsimin, njerëzit janë gjithmonë në dilemë, të zgjedhin institucionet publike apo private. Edhe këtë fillim viti shkollor, dhjetra prindërve u është dashur të marrin një vendim për vijimin e mësimit të fëmijëve. Disa kanë bërë lëvizjet në ditët e fundit të pushimeve dhe për arsye të ndryshme, ashtu si kjo nxënëse që pas 3 vitesh lë shkollën private për publiken, edhe pse mësimin tani e zhvillon pas dite. Po tani pse ke ardhur në shkollë publike? Sepse atje u rritën çmimet. Vetëm ti ishe nga familja apo kishe motër dhe vlla aty? Vlla. Edhe keni ardhur të dy në shkollë shtetërore? Po. Prindri duhet të marrin vllai në orën 11 dhe mua duhet më lënë 12. Sa nxënës ishit atje në klasë? 13 nxënës. Po këtu sa jeni? 33. Të shqetëson kjo gjë? Jo. Zgjedhja e shkollës publike për disa prindër nuk është vetëm për arsye financiare. Pavarësisht mësimit me turne, ata i besojnë emrit të shkollës. Është një shkollë që kemi frekuentuar vetë, që kur kemi qenë fëmijë, pjesë e kësaj lagjes, edhe është ndër shkollat që vazhdon dhe punohet. Kam qenë gjithmonë e qartë që do ishte arsimi publik, sepse mendoj që aty domethënë i shpreh më mirë aftësitë e tij fëmia. Edhe në institucionet private janë të shumtë nxënësit që këtë vit vinin nga shkollat publike, disa për kushte dhe arsim më të mirë, për pamundësi të prindërve për t'i marrë nga shkolla dhe të tjerë për të shmangur mësimin me turne. Shkolla u rikonstruktua dhe u bën pas dite. Kjo është një nga arsyet sepse unë dhe kam ardhur këtu. Në klasën time kur rria unë ishin 33 veta, por kishte edhe klasa që kishin edhe 40. Po këtu si është? Këtu është shumë mirë, kam parë që klasa ka dhe me 20 nxënës. Këtu janë shumë më mirë. Kishin ndruar ndonjëherë 3 nxënës në një bankë? Jo. Fëmijët në këtë shkollë, si ai që futet në klasën e parë dhe ai që futet në klasat e tjera, bën një lloj testimi. Nuk është thjesht transporti i fëmijëve, ardhja me kushe komode nëpërmjet furgonave të shkollës dhe kthimi përsëri me furgonat e shkollës, por është mësimdhënia. I mësojmë shumë në shkollën tonë kualifikimit të mësuesve. Me turne ose jo, në shkolla publike apo private, tashmë për nxënësit mësimi ka filluar.
prindrit presin rezultatet e radhës për zgjedhjen e bërë, ashtu si dhe shkollat, që sapo kanë nisur konkurrencën. Ornela, ku e gjejmë arsimin më cilësor, në institucionet publike apo ato private? Çfarë thonë ekspertët e fushës? Denis, në fakt nuk kemi një përgjigje të saktë si nga ekspertët ashtu dhe nga institucionet përgjese. Nuk dim të themi dhe as të orientojmë prindrit se cili është arsimi më i mirë dhe më cilësor sot, nëse janë shkollat publike apo janë shkollat private, se ku duhet shkojnë fëmijët, ku e gjenë më të mirë mësuesi në privat apo në publik. Madje ekspertët nuk mund të vënë një shenjë as barazimi dhe as mos barazimi mes institucioneve publike dhe private, por edhe referuar edhe Ministrisë së Arsimit dhe konkretisht Drejtorisë Arsimore të Tiranës në vlerësimin dhe renditjen që i bën shkollave, ajo e bën të ndarë. Më vete bën ndarjen dhe renditjen e shkollave më të mira të Tiranës, e më vete shkollat publike dhe jo publike dhe gjimnazet privat të kryeqytetit. Për këtë ekspertët kanë kritika, madje thonë që renditja dhe vlerësimi të gjithë shkollave duhet jetë i përbashkët, nga shkolla më e mirë deri tek shkolla jo më e mirë, pasi të gjitha kurrikulat si në sistemin, si në arsimin privat, ashtu dhe në atë publik, janë të njëjta dhe të përbashkëta. Le të ndjekim Denisa kronikën e përgatitur. Çdo vit shkollat e Tiranës i nënshtrojnë vlerësimit nga Drejtoria Arsimore, referuar arritjeve të nxënësve në mësime, në testime kombëtare dhe nivelit të kalueshmërisë në lëndët bazë. Matja me fundit e performancës në institucionet publike dhe private është bërë në vitin shkollor 2017-2018. Sipas rezultateve, këto janë 5 institucionet me arritjet më të larta në arsimin nëntëvjeçar dhe të mesëm, ku të dhënat për institucionet publike janë të ndara nga ato private. Por specialisti i arsimit Fatmir Vejsiu shpreh kritik për formën e vlerësimit të shkollave. Për A2 CNN ai thotë se duhet të ketë vetëm një renditje për të gjithë institucionet arsimore, pasi programet mësimore që zbatohen janë të njëjta. Të dash shkollën publike me shkollën private është shumë gabim, e mendoj unë. Shkollat është një, ajo që tham. Dhe shkollat duhet të rankohen nga më e mira tek më pak e mira. Dhe në këtë bashkësi shkollash që testohen ose që bëhet grafia, duhet domosdoshmërisht të jenë të barabarta. Sa i përket dilemës së prindërve nëse kanë bërë lëvizjen apo zgjedhjen e dur për arsimimin e fëmijëve, ish drejtuesi i lartë i arsimit parauniversitar u sugjeron prindërve të orientohen nga mësuesi dhe arritjet e tij. Do të shenjë barazimi apo mos barazimi mes dy shkollave publike dhe private, kryesisht në Tiranë. Jo, po që se do më jepsh dy shkolla, një publike, një private, do të bëja krahasimin. Por në përgjithësi s'mund të them dot sepse ka shkolla private që ekzistojnë në mënyrë fiktive. Ju dinë rastet shkollave që ndryshojnë emrin, por ka dhe shkolla private që janë te masë të mira. Ka shkolla publike që janë te masë të mira dhe duket edhe në rankimet e maturës shtetore dhe të provimit të lirimit e tjerë, por ka dhe shkolla publike edhe në qytete të mëdha, periferike që janë në nivelin e duhur. Mësuesi është ai që e bën shkollën. Çdo vit Tirana përballet jo vetëm me lëvizjen më të madhe të nxënësve nga një institucion në tjetrin, por dhe me kërkesat e shumta të prindërve për t'i regjistruar në shkollat me emër, pavarësisht kostos dhe distancave nga shtëpia. Ishte në këtë raportim nga Shkolla Kosova në Tiranë për këtë problematik të ngritur kolegja Ornela Joti. Faleminderit. Pronarët e restoranteve tani më duhet të mendohen mirë kur të vendosin në menut e tyre midjen dater. Kjo gjallësdetare është ndaluar të mblidhet dhe gjuetia pa kriter dhe në kundërshtim me ligjin e midjes gurshpuese, po sjell rrezikun e zhdukjes së kësaj specie nga bregdeti shkëmbor shqiptar. Shkelësit e ligjit që mbledhin këtë produkt po shkatrojnë edhe shkëmbinjt ku dateri ndërton shtëpinë e tij, duke dëmtuar në këtë mënyrë edhe zinxhirin e habitatit të gjallësave nënujore. Gurshpuesi ose siç njihet ndryshe dhe midja dater, po shkon drejt zhdukjes në bregdetin shkëmbor të vendit ton. Ajo është nga produktet e detit që kërkohet më së shumti nga turistët e huaj në vendin ton, veçanërisht ato italian. Kjo kërkesë vjen pasi dateri është një specie e mbrojtur dhe nuk mund të gjuhet lirisht siç ndodh rëndom në vendin ton. Organizatat mjedisore, por edhe AKU e Vlorës, kanë ngritur alarmin e rrallimit të daterit deri në rrezik të ekzistencës së kësaj specie detare, si pasojë e gjuetisë pa kriter. Madje gjuetia e daterit po dëmton shkëmbinjt në nujor dhe po rrjedhoi prish ekuilibrat e habitatit të gjithë gjallësave të tjera detare.
Për të vjedhur datën ata thyen shkëmbin, po duke thyer shkëmbin ata prishin gjithë habitatin e datit dhe të gjithë gjallësave të tjera. Ky është një shqetësim shumë i madh që ne duam ta adresojmë, duam të informojmë, ndërgjegjësojmë gjithë qytetarët shqiptar, gjithë përdoruesit e ushqimeve të detit, të daterit, që të ndalojnë, të frenojnë përdorimin e daterit, ta denoncojnë atë sepse është ndaluar edhe me ligj. Duhet të ndalohet thyerja e shkëmbit, duhet të ndalohet vjedhja e daterit, duhet të ndalohet tregëtia e daterit dhe konsumimi i tij. Ashtu siç ka ligji, duhet ta zbatojmë në praktikë. Shikoni ky gur këtu. Këtu janë shtëpit e daterit. Këto vrimat në gur i kanë bërë daterit. Dateri rritet brenda gurit. Dhe ky gur është thyer nga keqbërësit dhe kanë vjedhur daterin. Në vendin tonë, gjuetia e daterit është ndaluar me ligj nga viti 2006, por ai gjendet lehtësisht thuajse në të gjitha restorantet e Bregdetit dhe jo vetëm. Rreziku për zhdukjen e kësaj specie në ujërat shqiptare duket se kanë ngritur më në fund institucionet dhe organizatat e mjedisit, por të sensibilizuar dhe kërkuar zbatimin e ligjit. Nga sot dhe për çdo të premte, ne do të kemi një komunikim me kolegen Alba Prifti, gazetare e CNN, e cila raporton nga selia qendrore e CNN në Atlanta për zhvillimet të cilat kanë patur mbulim mediatik nga CNN. Në një intervistë ekskluzive për CNN, ministri i jashtëm iranian kërcënon me luftë nëse Shtetet e Bashkuara sulmojnë Iranin. Huawei ndërkohë prezanton smartphone-in e parë pa shërbimet e Google. Ministri i jashtëm iranian Javad Zarif kërcënoi me luftë nëse Shtetet e Bashkuara apo Arabia Saudite guxojnë të sulmojnë Iranin. Zarif shprehu në një intervistë ekskluzive me CNN se një përgjigje me sulm ushtarak do të kushtonte shumë viktima. Deklarata u bë pasi sekretari i shtetit të Amerikës Mike Pompeo tha se goditja e Arabisë Saudite është një akt lufte. Ndërkohë zoti Pompeo dhe princi i kurorës mbretërore saudite janë takuar në Abu Dhabi të njëjtën. Ai thotë se po bashkëpunojnë për të formuar një koalicion në lindjen e mesme kundra Iranit. Irani dëshiron siguri në rajon, stabilitet dhe nuk kërkon luftë. Irani dëshiron përfundimin e të gjitha luftrave. Cilat do të ishin pasojat e një sulmi të ushtrisë amerikane apo saudite ndaj Iranit? Një lufte përgjithshme. Po bëni një deklaratë shumë serioze. Unë bëj deklarata serioze lidhur me mbrojtjen e vendit tim. Unë po deklaroj seriozisht se nuk dëshirojmë luftë, nuk duam të përfshihemi në një përballje ushtarake. Besojmë se përplasja ushtarake bazuar në mashtrim është shumë e keqe dhe do të ketë shumë viktima, por ne nuk do të stepemi në mbrojtjen e territorit tonë. Çfarë do të bëni për negociatat? Çfarë duhet të bëjë SBA që të bisedojë me Iranin? Ne jemi të gatshëm të bisedojmë me fqinjët tanë. Fqinjët tuaj? Po. Që nënkupton Irakun dhe Afganistanin? Arabinë Saudite dhe Emiratët. Por jo drejt për drejt Shtetet e Bashkuara? Nuk shohim ndonjë arsye. Nëse SBA lehtëson disa sanksione, do t'ju ndihmonte të bisedonit? Jo. Por nëse të gjitha sanksionet do të hiqeshin nesër, a do të kishte negociata? Nëse ata heqin sanksionet që janë vendosur ilegalisht, atëherë do të kishim një situatë tjetër. Kompania kineze Huawei ka zbuluar telefonin më të ri Mate 30. I pari telefoni dal në treg që kur kompanisë ju vun sanksione nga Shtetet e Bashkuara në maj të këtij viti. Sanksionet detyruan ndalesën e përdorimit dhe përfshirjes së produkteve të kompanisë amerikane Google, dhe pse sistemi operativ do jetë nga Android. Aplikacione si Google Play, YouTube, Gmail dhe Google Maps nuk do jenë të përdorueshme. Kjo nxjerr jashtë përdorimit gjithashtu dhe aplikacionet të tjera që përdorin Google dhe Google Maps, si ato të shpërndarjes së ushqimeve apo të navigacionit. Huawei prezantoi në Myni smartphone-in e fundit Mate 30. Ky është aparati i parë që giganti kinez hedh në treg, që kur Shtetet e Bashkuara e privuan atë nga shërbimet e kompanive amerikane, përfshir Google. Ndërsa lançoi produktin e ri, kreu i grupit të konsumatorëve të Huawei, Richard Yu, tha se ky kishte qenë një vit sfidues për kompaninë. Shitja globale e smartphone-ve ra me 40% në muajin pasi masa e ndërmarrë nga administrata Trump hyri në fuqi. Kështu tani presim me padurim të shohim nëse ky smartphone, çmimi i të cilit do të variojë nga $800 deri në $1.000,
mund të shitet në tregjet ndërkombëtare pa pasur qasjen tek aplikacionet kyçe të Google, të tilla si YouTube, Gmail apo Google Maps. Një tjetër informacion që siguruam nga prezantimi i produktit të ri është se Huawei planifikon të lançojë një tjetër smartphone të shumëpritur, i cili besohet se do të jetë një kundër përgjigje ndaj telefonit të palosshëm të Samsung. Richard Yu tha se telefoni do të lançohet në Kinë duke filluar nga muaji i ardhshëm. Ai nuk përmendi ndonjë treg tjetër ndërkombëtar dhe kjo mund të jetë për faktin se Huawei po përpiqet të shmangë pengesën e shitjes së smartphone-ve të shtrenjtë në tregje ku konsumatorët do të hezitojnë t'i blejnë ato për shkak të mungesës së aplikacioneve kryesore. Analistët thonë se pa shërbimet e Google, prodhimet e reja të Huawei do ta kenë të vështirë të çajnë tregun. Bota ngrihet në këmbë për klimën. Një greve përgjithshme globale është organizuar në rreth 150 vende të globit, në ato që besohet se do të jetë dita më e madhe e protestave për klimën në histori. Nga Londra në New York, nga Melbourne në Paris, qindra mira aktivistë do të marrin pjesë në një grevë të përgjithshme globale të premten, në ato që pritet të jetë aksioni më i madh i këtij lloji në historinë e planetit. Marshimet nisen nga Melbourne i Australisë, ku sipas organizatorëve, mbi 100.000 persona dolën në rrugë. Me pankarta ku shkruaj "Zgjohuni, klima po ndryshon" apo premtime të thyera, pjesëmarrësit u kërkuan liderëve global në samitin e OKB-s për klimën të marrin masa urgjente për të ndalur një katastrofë mjedisore. Jam në shkollë dhe po mësoj mbi efektet e ndryshimeve klimatike. Po mësoj se duhet të bëj diçka për t'i ndaluar. Udhëheqësit botror nuk po bëjnë asgjë dhe kjo më bën konfuze. Protestat të ngjashme të frymëzuara nga aktivistja 16 vjeçare suedeze Greta Thunberg e të organizuara nga studentët janë planifikuar në rreth 150 vende gjatë së premtes. Qëllimi është që qytetarët rreth botës të flasin në një zë për parandalimin e efekteve të ndryshimeve klimatike në planet. Pjesëmarrës nuk do të jenë vetëm të rinjt, por edhe grupe humanitare, organizata në mbrojtje të ambientit, punonjës dhe gjithashtu disa prej kompanive më të mëdha në botë. Greva do të kulmojë në New York, kur Greta Thunberg e kandiduar për çmimin Nobel të paqes, do të kryesojë manifestimin pranë selisë së OKB-s. Por si u kthye një nxënëse shkolle në ikonën e luftës kundër ndryshimeve klimatike, duke mobilizuar miliona vet në të gjithë globin. Ndjekim Rosalba Bejdon. Duhet të fokusohemi me çdo qelisë të qenies son për ndryshimet klimatike. Pasi nëse dështojmë ta bëjmë, atëherë arritje dhe progres i shënuar do të shkojnë dëm. Adoleshentja suedeze Greta Thunberg tërhoqi fillimisht vëmendje në gusht të 2018-s, kur braktisi mësimin për të protestuar jashtë parlamentit suedez çdo të premte. Aktivistes atëherë 15 vjeçare ju bashkua një grup i vogël nxënësish të tjerë në Stockholm, para se fushata të joshte 10 mijëra student në më shumë se 24 vende, ku e premtja u kthye në ditë protestash në shkolla. Deri në mars të 2019-s, numri i studentëve që u bashkuan iniciativës shkoi në më shumë se 2 milion në rreth 135 vende. Greta u kthye shpejt në ikonë të lëvizjes, duke u kandiduar për çmimin Nobel të paqes dhe duke u përfshirë mes njerëzve më me shumë ndikim në klasifikimin e revistës Time. Është vlerësuar me çmimin e Normandisë për lirinë dhe atë të ambasadores së ndërgjegjes nga Amnesty International, në më pak se një vit nga nisja e fushatës së pakëzuarsit të premtet për të ardhmen. Thunberg mbajti një fjalim në Parlamentin Evropian, u takua me Papa Franceskun dhe u drejtua gjithashtu ligjvënësve britanik. Në gusht të 2019-s, pas 14 ditësh udhëtim me një mjet pa emetime karboni, Greta mbërriti në New York për të marrë pjesë në samitin e OKB-s për klimën, ndërkaq numri total i protestuesve arriti në 3.6 milion për rreth 169 vendeve. Gjatë vizitës në Shtetet e Bashkuara, Thunberg u takua me ish-presidentin amerikan Barack Obama, presidenten e përgjithshme të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara Maria Fernanda Espinosa dhe mbajti një fjalim në Kongres, ku tha ligjvënësve të zgjohen dhe të dëgjojnë shkencën. Ndeshjet e para në grupet e Europa League nisën me disa surpriza. Lazio u thye 2-1 me përmbysjen e Rumani nga Cluj, ndërsa Rennes dhe Celtic barazuan 1-1.
Arsenal tregoi forcën në Gjermani përballa Eintrachtit të Frankfurtit duke fituar 3-0, ndërsa PSV Eindhoven fitoi pas suksesit spektakolar 3-2 ndaj Sportingut të Lisbonës. Fitore me goleadë regjistruan Sevilla dhe Baseli. 12 sfidat e tjera të mbrëmjes regjistruan plot 41 gola. Manchester United u mjaftua me rjetën e Greenwood për të fituar, ndërsa Roma realizoi 4 gola në portën e Istanbul Başakşehir. Një prej surprizave ishin austriakët e Wolfsberger me triumfin 4-0 në fushën e Borussia Mönchengladbach. Humbja e pësoi edhe Beşiktashi në fushën e Slovan Bratislavos me një tjetër gaf të portierit Karius, ndërsa fituan Porto dhe Rangers. Fitore për të ruajtur kreun dhe fitore për të ruajtur vazhdimsinë. Humbja do t'i fundoste të dyja skuadrat me Inter dhe Milan që përplasen këtë të shtunë në derbin drejtërues të Madoninës. Në San Siro pritet një betejë ashpër, ndërsa favorit janë zikaltrit e Antonio Contes. Sa të ndryshëm po aq edhe të njëjtë. Nga njëra anë Marco Giampaolo dhe nga ana tjetër Antonio Conte. Në Itali është koha e derbit të Madoninës, ndeshja e cila nuk njeh justifikime për humbjen, edhe pse është java e katërt dhe kampionati ende nuk ka marrë formë. Dy trajnerët kërkojnë fitoren edhe sa i përket aspektit personal. Giampaolo nuk ka humbur kurrë një ndeshje derbi në të kaluarën me Sampdorian dhe e njëjta gjë mund të thuhet edhe për Juventusin e Antonio Contes. Për Interin 3 pikët janë mënyra e vetme për të harruar zhgënjimin në Champions, ndërsa fitoria do t'i mbante zikaltrit ende në majën e klasifikimit. Për Milan fillimi i sezonit ishte i vështirë, ndërsa djalli i ri nuk është akoma në maksimumin e formës. Gjithsesi, uria për fitore dhe hakmarrje në derbi mbetet e njëjtë. Sfida i takon edhe sulmuesve me Piontek që ja doli të zhbllokohet përpara Portës pas 4 muajsh dhe Romelu Lukaku që është ingranuar menjëherë me skemën e Antonio Contes. Derbi është gjithmonë mundësia e artë për të rifituar tifozët, për të fshirë të kaluarën, por mbi të gjitha për të bërë krenar një qytet të tërë. Humbja 3-0 në Champions League përballë Paris Saint-Germain, duke se ka bindur presidentin e Realit Madridit Florentino Perez që të largojë nga stoli Zinedine Zidane. Trajneri i klubit të mbretëror në Spanjë është më i rrezikuar se kurrë për të shkarkuar nga detyra, ndërsa kanë nisur të qarkullojnë edhe emrat e zëvendësuesve. Jose Mourinho mbetet një kandidat i fortë ku me gjithë aventurën një fort të suksesshme tek Reali avantazhohet nga marrëdhënia e mirë me presidentin e klubit. Një tjetër kandidat është ish trajneri Juventusit Allegri, por edhe ish mesfushori Xabi Alonso, që cilësohet si alternativa low cost. Dhe me sport kemi ardhur në fund përpara se të ndahemi, ju kujtoj edhe një herë zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Samir Tahiri nuk është më i akuzuar për trafik ndërkombëtar droge, gjykata e shpalli fajtor vetëm për shpërdorim detyre. Për opozitën ky vendim provon se drejtësia në Shqipëri është peng i kryeministrit Edi Rama. Çdo fillim viti shkollor, prindrit dhe fëmijët ndodhen përballë dilemës për t'u arsimuar në institucionet publike apo ato private, ndërsa vetë ekspertët e arsimit hezitojnë të bëjnë krahasime apo vlerësime. Bota ngrihet në këmbë për klimën, qindra mijëra aktivistë do të marrin pjesë në një grevë të përgjithshme globale këtë të premten, atë që pritet të jetë aksioni më i madh i këtij lloji në histori. Për zhvillimet më të fundit, ju ftoj si gjithnjë të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, sikurse edhe në rrjetet tona sociale. Ka qenë gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.